Sado që është shkru shumë për Muhammedin a.s. Sado që flitet shumë për Muhammedin a.s. prap njëri gjallë që ka me folë për ta. Sado që është shkru libra voluminose, rëthjetës e Muhammedin zemë shumë që ka me të pavë shkru prej cilësive dhe prej moraliteteve ti. Prandaj, ai që shkru për Muhammedin a.s. apo flet për Muhammedin a.s. i për gjallë një zhytë si cilë është zhytë në deti. I dim që deti është i dhejmë. Për me të gurë qmushëm, margaritar. Sa do që zhytë të ajzhytë si prapë gjohë margaritar të ri. Që sa do që na thelluhëmi për me folë rrëth personalitetit Muhammedet a.s. kemi me gjithë shemboj cilësi ashtë mira cilat kanë më nabo të lutën dhe kanë më nabo krenarë që e mbojmë emri musliman. Nuk është që di që Muhammedi është të që madhë. Nuk është që di që Muhammedi a.s. është të që dashtër për zemrën tona edhe për ne edhe për njerëzit në përgjësi. Për arsye se Zoti Kur'an kështu e ka lavdëruar Muhammedin alayhis salam. Zoti kur e ka lavdëruar Muhammedin Kur'an, nuk e ka thënë te Muhammed je trem. Edhe pse ka qenë trem. Zoti kur e ka përmendur Muhammedin Kur'an, nuk e ka përmendur shumë cilësi, cilat më anë është njeriu kur filon është kështu. Po Zoti e ka përmendur pejgamberin me një cilësi, e çaja cilësia që më shumë ti njerëzit i kanë xhenet. Ai është morali. Zoti ka thënë Muhammedin Kur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Ti Muhammed je në shkallën më të lartë moralit. Fjallë e urtë, thotë kështu, thotë, erërat e furta frynë në malet e thepisura. Erërat e furta frynë malet maja. Se ke po erërat në përlugina për së frynë së shtrehejrë është. Për frynë lartë, sa ma lartë nuk o venë, edhe fshadë sa ma lartë nuk o erërat e më të furta. Edhe për njerës të mëdhej, si shka qenë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, fryjnë e janat dhe kanë me fryjnë e janat drejtën personalitetit ti, por asë njerë s'kanë me posë punëci që me lekund personalitetin e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kur nuk zemëruhi pejgamberi? Për jashtem, pejgamberi zemëruhi kur shkelëshën urnat Allahu zemëshën. Kur pejgamberi brejtë që njerëzit s'po i krynë urnat e Zotit, po i shkelin dispozitat e Allahot dhe në shonë, ishte rasti vetëm kur pejgamberi zemruhej për zitej. Ky ishte rasti vetëm, kurse edhe pse tjerë ndojshë da e hidranin, pra pejgamberi ishte i atil që i falte. I falte, i durante, sepse cilësi e ti ishte falja. Pejgamberi ishte, nëse flasim për trimrin e ti, pejgamberi ishte shumë trim, ishte i pari në luftë, i pari cili përballë me armiqtë. Ishte pejgamberi sa i guximshëm, ishte i përkryer në devotshmërinë e ti ndaj Allahut xhalla xhelalu. Me dy fjalë, pejgamberi stabiliteti, durimi dhe qëndrueshmëria ishin cilësi e pandashme të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ishte shumë bujar, dora ati ishte dore lirë. Kështu e kështë në përshku pejgamberin a.s. Pejgamberi ishte me i mirë se sa era. E dim që era për dore era është për qëllim era si e shi. Edhe pejgamberi është përshku kështu në bujarin e ti. Në më thonë ishte i bereqet shumë dhe njerëzve u e për të shumë. Këtë pasurin e ti që kështë e shpenzante në rrugën e Allahu zhele shumë. Dëherë gjuha ti e bëkuar ishte njëm me përmendjen e Allahu Gjellë Gjellë. Vashdim ishte përmendës Zotë. Thëllohe pejgamberi a.s. mendime duke medituar rrëtë qilët, rrëtë tokës, rrëtë kryesat Zotët dhe në këtë formë arrinte që ta forcën të besimin e ti dhe ishtuhi bindja një madhështin e Allahu Gjellë Gjellë. Muhammedi ishte i buseshtë, ishte serias por dhe buseshtë. Edhe qeshte për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, jo të në kohën pejgamberi ishte serias, kishte rast edhe momente kër pejgamberi mahi.
bërë në mahinë të ti, asë njëherë nuk hasim fjallë pa vërtejtë. Dhe nga mirë bënd të humarë, bënd të hegare, por asë njëherë në humorën e ti, në hegare të ti, nuk shumim se ka përdur fjallë pa vërtejtë. Qdo herë edhe humori ti, ishte vërtejtë, për arsu se ishte i dërguar një Allahu që në shumë. Sallallahu alaihi wasallam kur Muhammedin nuk e dukoj baba, Muhammedin nuk e dukoj nana, Muhammedin e dukoj Allahu xhalla xhelalu. Muhammedin i rast kishte thon me dukoj mua Allahu xhalla xhelalu dhe e përsosi edukimin tim. Mund me marr shembull jetim atë Muhammedin alaihi salam, sa ishte jetim. Mund me marr shembull Muhammedin prind, sa ishte prind. Mundën me morë pejgamberin shambu ata që kanë statusin e gjyshit, kanë nipa, mbesa. Mundën me morë shambu se si pejgamberin është silë me nipa dhe mbesat e ti. Pejgamberin mundën me morë shambu dhe krytarë të shtetër. Pejgamberin mundën me morë shambu dhe shembëllëtyr me pasë edhe general, komandant të ushtis. Me një fjallë që dhe profesion që ka personin, mundën me morë shambu Muhammed.